Ekipi përfaqësues i basketbollit Dursak të Uta ka realizuar një fitore sfiduese në sekondat e fundit shtesës me ekipin e Vllaznisë në parketin e sallës sportive Faria Hoti të Shkodrës. Është faza tashmë në Superligën e basketbollit të meshkujve, në kuadrin të së cilës u zhvillua ndeshja, kur për krahen po zhvillohet një betejë ashpër sportive. Specialistët që ndoqën ndeshjen konstatuan dramacitet dhe tension që u përballua me dinjitet nga Teuta. U deshkoa shtesë për të përcaktuar fituesin. Në 5 sekondat e fundit, Dursakët e rrëmbyen fatin e duart të tyre duke realizuar një 3 pikëshka distanca që i dhuroi fitoren ekipit bregdetar me indiferencë. Ishte një kosh decisiv që e çoi rezultatin 89-88 për Dursakët. Loja pati plot tensione dhe uli ngritjet e rezultateve. Perioda e parë u mbyll me 27 kundrejt 24 pikëve në favor të vendosve, por Dursakët rikuperuan më njëherë periodën e dytë duke fituar 26-14, ndërsa gjysma e parë e lojës mbyllet 41-50. Perioda e tretë vjen e balancuar, por fitohet me një pikë diferencë nga Dursakët, 18-17, duke bërë që Teuta të kryesoj me 10 pikë, kur ishte koha për të luajtur edhe perioda e fundit. Teuta vazhdoi kryesimin dhe 5 minutat e para se të përfundonte ndeshja, kryesonte me 76-64 pikëve të kundërshtarit. Edhe pse dukej në kufitet pamundësisë, Vllaznia në 5 minuta arrin të shënojë 20 pikë dhe barazon 84-84 në rezultatin e përgjithshëm. Kjo bëri që të kishte kohë shtesë për të përcaktuar fituesin. Shtesi u karakterizua një lojë fort, ku Vllaznia kryesonte me 88 pikë kundrejt 86 të Dursakëve. Por kur kishin mbetur vetëm 5 sekondat e fundit, realizimi një 3 pikëshi në një kosh decisiv nga Brown përmbyti papritur fatin e ndeshjes, duke kaluar fitoren drejt Dursit me rezultatin 89 kundrejt 88 pikëve të Vllaznisë. Sekondën e fundit. O, çfarë ka ndodhur këtu në Shkodër? Kevin Brown, heroi sot i